Tani du të flasim për kategorinë e parë për superndeshje ndërmjet Elbasanit dhe Bylisë, zhvilluar në stadiumin Elbasan Arena dhe që mbyll në barazim 2-2 në një atmosferë vërtet të zjarrt. Për të folur më tepër për këtë sfidë, do të zhvillojmë intervistë me meshfushorin Bruno Telushin. Bruno, përshëndetje. Përshëndetje. Një atmosferë e jashtëzakonshme në Elbasan Arena na kujtoi ato ndeshje të ekipit kombëtar kur kishte shumë entuziazëm, shumë atmosferë, shumë tifozë që brohorisnin dhe aq më tepër për një ndeshje të kategorisë së parë. Fillimisht, cili ishte impresioni juaj për këtë atmosferë që krijuan tifozët? Të them në drejtën, ishte një atmosferë shumë e bukur, sepse ta mendosh që ishte një ndeshje kategorisë së parë. Por mendoj që tifozat Elbasanit janë tifozat të flak dhe janë njerëz që me zi e presin ekipin Elbasanit të ngjitet në Superligë dhe kanë uri, si të thuash, për të shkuar në stadium, për të bërë tifo, për të mbështetur Elbasanin, qytetin e tyre dhe kjo e bëri mjaft të bukur dhe këtë ndeshje ta quajmë derbi në kategorinë e parë, sepse ishte një ndeshje me rivalin direkt edhe një ndeshje që u bë shumë e bukur. Mendimin e regjisë, ne do shohim edhe një video disa sekonda nga atmosfera që dhuruan tifozët në këtë ndeshje për të sjellë edhe njëherë atë se çfarë prodhoi kjo super sfidë, diçka që nuk e kemi parë as në Super League. Po, është vërtet, ishte atmosfera ngjasonte, si të thuash, si një ndeshje de derbi e Superligës. Sepse po të shikojmë këto kote fundit dhe në Superligë kemi mungesë tifozash, edhe ajo e bëri këtë ndeshje shumë të bukur. Prania e tifozëve që ishin të shumë të numër edhe energjia që ata kishin për të na mbështetur neve. Tani duke parë edhe klasifikimin, kuptojmë që nuk kemi të bëjmë thjesht me një kategori të parë, por duket si Super League, shumë emra të mbledhur aty. Është skuadra e Elbasanit, Flamurtari, gjithashtu Bylisi, një ekip që ka bërë mirë në vitet e fundit. Ka shumë rivalitet, Apolonia, Tomori, dhe kam përshtypjen që kjo ndikon edhe tek tifozët janë më të shumë stadium, si do ta komentoni, se ju keni një eksperiencë të madhe, keni luajtur në ekipet më të mëdha në Shqipëri, por edhe jashtë. Është e vërtet, sepse çdo ekip në kategorinë e parë këtë vit ka investuar goxha në merkato me lojtarë të shumë të Superligës që kanë zbritur në kategorinë e parë. Edhe kjo ka bërë që dhe tifozeria të jetë më shumë në stadium, që të kënaqet me futbolli, me atë që japin ekipet në fushë, dhe shpresoj që të vazhdoj kështu. Si me ndeshet me konkurencën që po zhvillohet në këtë kategori, po dhe me tifozërinë të jetë sa më shumë në numër në stadium. Duke parë ndeshjen, arritët merrnit një pikë përballë një kundështari direkt. Sigurisht tifozët prisnin më shumë, por edhe ju, po në tërësi, si do ta konsiderojë këtë barazim, se ju ishit protagonist, shënuat edhe golin e dytë që pati vlerën e një pike për Elbasanin në një ndeshje mjaft bukur. Shiko, me thëmë të them të drejtën, ne këtë ndeshje jemi futur për të marrë 3 pikët, për të dhënë maksimumin, sepse kalonim direkt me pikë barabarta në vend të parë, por që nga mënyra si vajti ndeshja, duke parë që dhe ne dham maksimumin tonë, kemi bërë një pjesë parë shumë të mirë, pasaj pjesën e dytë me disa luhatje të vogla, por mendoj se bëm një ndeshje shumë të mire dhe nuk e qajmë atë barazim që të thuash. Plus dhe tifozërin pash shumë njerëz që ishin të kënaqur me mënyrën se si ne kishim luajtur, pasaj rezultati në fund është çështje fati, kuptohet. Duke parë shumë tifoz pa diskutim, por edhe futbollistë Superligës, personalitete ndryshme ishin Elbasan për të parë këtë ndeshjen. Aty kishte edhe disa nga shokët e tu nga
Partizani, Murata, Jadroj, nuk e di, patën në një komunikim në i batut pas ndeshjes? Po, është e vërtet, me disa nga çunat kisha folë dhe para ndeshjes dhe më këshin thënë që do vinin dhe shikonin ndeshjen, sepse ishte ndeshje bukur, do bej atmosferë shumë e bukur edhe me Muratën pata një bisedë dhe më dërgoi një mesazh që ishte duke folë me arbitrin dhe në ato momente i kishte thënë që te Lushi do bëj gol dhe mbas disa sekonda shumë shnova gol në barazimit edhe kjo ishte ajo arbitri që nga si orakull që... si? Arbitri që nga si orakull thënë po, arbitri në këto momente që është pushim nga ekipi vetë shkon në çdo stadium në Shqipëri, ndjek siç ke shkuar te Partizani, te Neve, po ashtu dhe në Berat para një jave. Për ta nisur pak me largimin nga Partizani dhe pse zgjodhe pikërisht Elbasanin për të vazhduar karrierën, çfarë të joshi më tepër te ky klub? Tani për largimin nga Elbasani nuk e se kam shumë qef të jap në një mendim, sepse e kam bylla të pjesë, e kam shof të kaluar dhe nuk do t'i kthem më kësaj gjësë. Dërsa për pjesën e Elbasanit, zoda të vitë Elbasani, sepse mu ofrua në disa kushte jashtëzakonisht e mira që në Super League nuk mi ofroi asnjë ekip. Edhe kjo më bëri që të vija te Elbasani. Plus projekti që ka Elbasani në të ardhme është një projekt që dhe futbollit shqiptar do t'i bëj shumë mirë, sepse është një projekt i madh. Normalisht unë kategorinë e parë e pash si një rrugë ku duhet të kaloja për të shkuar përsëri në Superligë edhe nuk jam bërë fare pishmend për këtë gjë. Biles jam shumë krenar që jam pjesë e Elbasani dhe shpresoj dhe dua që të zgjas sa më gjatë. Megjithatë është fundi vitit, është momenti që bën edhe bilance. Nëse do të analizoje 2023-in, çfarë është gjëja që të ka dhe më shumë kënaqësi, por ndoshta edhe një peng që ti mund ta kesh nga ky vit? Të them të drejtën, pengu është largimi nga Partizani. Nuk duhet ta mbëshej këtë gjë. Ndërsa gjëja e mirë, po e them prapë, është ardhja te Elbasani, sepse tani që kam disa muaj në këtë ekip, tani e mendoj dhe jam shumë i kënaqur që kam bërë këtë zgjedhje, sepse jam shumë i qetë. Është një zgjedhje që e bëra bashkë me familjen time, edhe kjo më bëri akoma më të lehtë. Bruno, ju jeni si ushtar te Lushi. Për eksperiencat e mbarshme që ju keni pasur, festimi juaj karakteristik, po si ju kanë pritur tigrat në Elbasan? Shiko, tigrat paga shumë mua si lojtar më njifni, sepse... Absolutisht, një emër i madh në futbollin shqiptar, sigurisht ju njifni. Po, ata janë të veçantë për mua, si do thua, sepse ata paga shumë janë një grupim që në disa momente kanë mbështetur dhe ekipin e Partizanit dhe më kanë mbështetur dhe mua gjithashtu edhe Biles, ardhja ime te Elbasani, ata dhe mua më bëri të ndihem mirë, sepse njihem me të gjithë çunat edhe njihemi mirë, si të thonë, edhe kjo gjë është gjë e bukur kur dhe tifozat njohin një futbollist se çfarë karakteri ka, si është, dhe kur ai futbollist i njeh disa nga tifozat se si janë. Absolutisht, është një ndjesi shumë e bukur. Po duke u ndalur te konkurenca, kampionati, shumë gare fort, Bylisi, Elbasani, Flamurtari, gjithashtu një tjetër ekip shumë investuar. Kush mendon se do të ngjitet si kampion? Jeni ju?
Keni byrisin, kundërshtarin direkt dhe flamurtarin që ndjen nga pas. Shiko, neve normalisht me çdo forcë, me çdo gjë do tentojmë të dalim kampion. Por ka ekipe shumë të mira, ka ekipe që e njohin këtë kategori, siç edhe ti, është Devora, rival, është Fieri, është Flamurtari, Bylis, janë ekipe të mira dhe janë ekipe që kanë investuar, por që unë e shoh Elbasanin goxha më lart nga këto ekipe në çdo aspekt dhe kemi akoma shumë ndeshje për të luatur dhe besoj do ja arrim të shpallim kampion. Fundi vitit, ko edhe dëshirash, çfarë dëshirë ke për 2024-ën? Mund na e thuash? Dëshira është të bëj një sezon të mirë me Elbasanin, sezon të bukur dhe të ngjitemi në Superligë si kampion. Kjo është një dëshirë te aspekti sportiv. Mund të kesh edhe në një tjetër, në aspektin personal. Jo, në aspektin personal thash, të bëj sa më mirë që gjithë qytetin ta bëj për vete, gjithë tifozërin të jap maksimumin tim për ekipin dhe kjo gjë më bën të ndihem mirë, më bën të lumtur. Mirë, Bruno Teluçi, ishte e kënaqësi të të kemi në Sport Focus, të uroj suksese në vazhdim me fanellën e Elbasanit. Faleminderit juve, kënaqësi.